Ministria e Financave do të nisë javën e ardhshme ekzekutimin e faturave të prapambetura që shteti ka bizneseve. Në faqen zyrtare, financat kanë nxjerrë dy lista, ku të gjithë subjektet që kanë pretendime për të marrë para nga shteti shqiptar, duhet të kontrollojnë emrin e tyre dhe më pas pagesa do të bëhet nga dega e thesarit në numrin e llogarisë bankare të gjithë secilit. Gjatë një interviste për Vision Plus, vendës ministri i Financave Erjon Luçi sqaron se fondi i parë që do të çohet në degën e thesarit është 10 milion dollar. Sipas tij, pavarësisht kostit që shteti mori nga FMN-ja, procesi pagesave do të vijojë edhe nëse paratë para që u morën do të mbarojnë. Ti pagesat i bën pavarësisht burimit, që ne do ecim domethënë sipas planit dhe sipas kapacitetit procesues domethënë që kanë thesarit domethënë për të bërë pagesat në kohë. 90% e faturave që do të shlyheni për kasën e sektorit të punëve publike, ndërsa pjesa tjetër do të shkojë për rimbursim të VSH-je dhe pagesë shërbimesh që dikasteri të ndryshme kanë bërë me firmat private. Për këtë të fundit ministria është ende duke verifikuar listën dhe pagesat do të nisë pas 2 javëve. Lista e këtyre shpenzimeve do të dali pak më e vonesë, sepse shumat dhe numri i faturave janë shumë të mëdhaja dhe ka nevoj për një procesim pak më të gjatë, por që brënda 2 javëve dhe lista për shpenzimet korente do bëhet publike. Në morin e borxheve që qeveria do të paguaj, ka dhe nga ato fatura që datojnë që prej vitit 2005. Faturat më të vjetra janë për para 2009-ës, ka dhe fatura 2005-ës, por flasim për shumë të vogla, për shumë nësi që do të shikoni edhe në lista, faturat e investimeve janë aty tek 0,3 miliardë për para këtyre viteve, të vëshëja ndoshta më pak,